Shikues të ABC News, ju përshëndes të gjithëve, jemi bashkë në transmitim të drejtë për drejtë, ora është 9:19 dhe si çdo ditë në këtë orë, ne transmetojmë edicionin veror. Prej 4 ditësh, stafi ABC News është stacionuar në plazhin e Shëngjinit ku kanë përcjellë materialet mjaft interesante për ande. Në këtë moment do të shkojmë menjëherë në Shëngjin, janë dy gazetaret, Malvina dhe Rini, të cilat më presin atje për të vijuar transmetimin edhe ditën e sotme. Vajza, ju përshëndes. Përshëndetje Fabiola, si që shë jam vetëm unë dhe Malvina sot, Eni nga ka braktisur, do jetë emisioni, edicioni veror do të transmitohet në dy lokacionet të ndryshme, Eni aktualisht është në Tiranë që do të transmitoj atmosferën e verës nga ndenjë, ndërsa ne jemi këtu në pikën më të lartë të Rafaelo Resort në Shëngjin. E qartë, Irini, në fakt do të pyesja edhe për të ftuarit dhe materialet që keni përgatitur për sot, të ftuarit e emisionit të sotëm. Kemi përgatitur materiale fantastike, do të kemi një intervist gati 360 gradë me ish deputetin e njohur Eduard Ndocaj, kemi nisur intervistën nga studio e ti, nga ka rëfyër pasionin e ti për pikturat, më pas kemi iku në fshatin e ti të lindjes, ku nga ka rëfyër kujtimet e ti dhe më pas imi shvendosur në Shëngjin Buzdetit për të rëfyër pak pushimet, situatën politike e të tjerë, ndërsa Malvina ka shkuar në dy kisha, apo ja? Kisha e shën e eufemisë, nuk e gjuhet dot Fabiolën, edhe të kisha e zonës nuncjat, sigurisht që kanë edhe ato misterit e veta dhe mrekullit që ndodhin aty. Dhe me siguri jeni një material tjetër që do e transmitoj dhe i pak më vonë kur të futet në lidhje direkte. Do të lidhim edhe me një shëjon pas pak, por si fillimun po ju kaloj linjën vajza. Përshëndetje të gjithëve, ja ku jemi këtu së pas... Në pikën më të lartë, apo e rinë të Rafaelo Resortit, jemi ndarë në dy lokacione sot. Neve jemi këtu të kompleksi, e një ka shkuar? Për të provuar një eksperiencë ndryshe, një eksperiencë i pizmi në Tiranë, në qëndrë më të rejekus, kështu që do jetë paka shumë dy atmosferat ndryshme, si nga Tirana edhe nga Shëngjini. Me thënë drejtën, ma më ka marrë mali shumë për Tiranë, në kam pak zili e një. Në ka marrë, po besoj se në fund fare, kur të mbyllet e gjitha, do të shiojmë, do të shiojmë akoma më shumë Tiranën, edhe pse kemi kaluar eksperienca shumë të bukra, realisht, gjatë gjithë këtyre dy javëve, 2-3 javëve, 3 javë, sa e më bërë se... Gati 4 javë, më të avoj, 2 javë në veri. Jo, faktikisht e kështë 2 javët në pjesën e veriut, Velipojën dhe Shëngjinin, që realisht në ka surprizuar njerëzit, sidomos mikpritja njerëzve, që në kanë orientuar në lokacionet të ndryshme, në pika turistike, ku ne kemi qënë edhe gjatë kësa jave këtu në Shëngjin. Unë kam pasu një eksperiencë shumë të bukur të kë laguna e Kunevajinit, sigurisht njësh me natyren, me shpenzët, me kafshët, me ujin. Ndërsa unë kam shkuar të këzona e Zadrimës, kam shkuar në 2-3 fshatrat vegjër dhe kam më zbuluar punishtet artizanale, njerëzi që kam filluar gjallëroj një jetën në këto fshatra dhe të ndikojnë drejt për së drejti në ekonomin e vëndit. Kam ikur pasaj në fshatin e lindjes të Eduard Ndocaj, ka qenë edhe aji një fshat shumë i bukur, për edhe plazhin këtu në Shëngjin e kemi shijuar. Po vlen të theksojmë në krahasim me Velipojën, Shëngjini është më i mbushur. Kam shumë njerëz për shkak edhe të shëtitores madhe, sidomos mbas orës 8 që mbyllet edhe muzika tashmë i ke të gjithë në për shëtitore. Kam qenë tek një kishë i rin faktikisht e eufemis, me një histori shumë mistike, në një vend shumë të bukur, që sigurisht të shikuesit do ta ndjekin pas pak, por duhet të thënë që ishte një kishë dhe një vend i shenjtë, ndryshe nga kishat e tjera, në këtë kishë shkonin edhe besimtarët musliman, sepse luheshin për nëse kishin ndonjë problem në familje. Ishte si vend i shenjtë, kishte një burim ujë, i cili nuk shteronte kurrë. Bërë dhe një ritual? Po, bërë dy rituale. U lutë pak. U lutë për gjithë emisionin, do të shikoni në fund se qëfar kam thënë. Kam pire dhe ujnë, i kam rëndë e trejër kishës. Në më vëllak, që që më them të ndjekim njërë të? Po, ndjekim, jam shumë kuriozit dhe shumë. Kalmeti njihet si një zonë me pasuri të shumë natyrore, historike dhe kulturore, dhe gjithmonë ka tërhequr vizitorët e shumë. Në mes të pyllit dhe pemëve shekullore, shihet edhe një kishë
e cila ka një histori mistike. Ajo është kisha e Shën Eufemis. Paulin, si pas gojdonave, Shën Eufemia ishte një vajzë 17 vjeçare e cila donte të bëjë murgesh dhe njerëzit e dënuan, e dogjën, turën e druve. Kjo ka ndodhur vrasja sajt, themi, dënimi sajt, ose martirizimi, se që në liturgji kishtare, ka ndodhur vitin 303, kohën e perandorit Ilir Diokleciane, bile perandori Ilir ka qenë perandori Ilir Romës morizim nga fisi Diokleadve, kësot ndodhët ma Lizi. Shën Eufemia nuk ka qenë shëntore Ilir, e kuptohet, por kulti i saj është përndojë, vetëm një liri ose në arbrin mesetar, kohës ku ka ardhë të mbërrito dhe direktu, po dhe në vendet ndryshme të bodhës vendet krishtere. Ajo ka qenë nga qyteti Kalcedonia. Kalcedonia është një koloni greke, se do të ndetin marmara balë për balë qyteti Konstantinopolis, sot Stambulli sot e modern, pra në Turqinë e sotme, atë aso ku një si rajoni Bitibis. Ai ishte i krishterë, krishterimi ishte ndaluar me ligj perandorin romak dhe krishterët masakroshin, vritëshin nga perandorët romak me urdhët perandorak, po edhe zyrtarëve romak në provincat e ndryshme të perandorisë. Një ndër ta ishte edhe pikërisht Shën Eufemia, një vajzë re besimtare krishterë, e cila kishte përçafuar krishterimin. Ajo është hedhur në arenë për ta vrarë luanët. E kanë vrarë luanët, po thotë kanë ngrënë vetëm dorën e djathtë, pjesën tjetër të trupit, duke qenë se ishte e shenjtë. Edhe adhuruesit e saj, po themi krishterët e hershëm, paleokristianët e morën trupin e saj për ta adhuruar edhe e varrosën, por pa dorën e djathtë, vetëm ajo pjesë e trupit. Po e vranë luanën, po nuk e hangën pra gjithë trupin. Dhe ruajtën vetëm, domethënë vetëm dorën e djathtë. Dhe sipas kësaj atëherë u shpëndoa si legjendë dhe erdhi kulti i saj u shpëndoi në gjithë Mesdhëun, edhe arriti deri në vendin tonë, ku kemi edhe rastin këtu për shembull te kjo kishë është kushtuar Shën Eufemis. Vetë shëntresha është edhe jo vetëm pajtora kësaj kishe, po edhe shëntoria mbrojtëse e fshatit Kallmet. Ka festën e vet fetare me 16 shtator dhe fshati Kallmet ka pikërisht këtë festë e feston e kujton çdo vit ditën kur është martirizuar Shën Eufemia. Është rindërtuar ka disa faza ndërtimore, faza më e vjetër se përket periudhës së vitit 1343, por mendoj se mbas të stilit ndërtimit dhe teknikës ndërtimi sa përdor këtu edhe materiale ndërtimor, kjo kishë mund të jetë më e hershme se sa vitin 1343 kur del dokumenta, është paktën edhe 100 vite më e vjetër. Kemi mbetet e këmbanorës, ku mbaj këmbana, kjo është pjesa mesetare. Kemi pjesën e poshtë të punës, struktura morale originale mesetare. Ndërsa në periudhën e komunizmit, kur kisha besim më ndaluar me ligjë, në vitin 1967, revolucionin kulturore ateist asaj kohe, kjo kishë u munduan atyre komunistët të ta kthejnë në depozit ujë, siç është një kanë një punim madhështor karstik, që është radikalisht me këtë ujë. Edhe kanë si vendi shenjtë. Vendi shenjtë ujë bekuar, gjithë njerëzit vinë këtu, pjesa më e madhe prej tyre janë besimtarë musliman që vinë te kjo kishë, mbushin ujin, bën këtë procesion karakteristik, sillen tre herë rrotull kishës dhe përfundon me një lutje në fund dhe marrin ujin me vete. Pjesa më e madhe prej tyre nuk e marrin vetëm thjesht ujin me shishe të vogla, por e marrin me bidona se çepatë dhe rrugës. I mbajnë për familje dhe e përdorin si ujë të pishëm në për familjet e veta. Ky burim nuk shteron kurrë, le të them. Jo, asnjëherë. Jo, nuk shteron, por thash furnizonet e fshatin Kallmet me ujë. Bukura është që sapo futesh brenda në kishë, direkt përballesh me Shën Eufemin, e cila është në edhem në shkëmb origjinal. Po, ajo është në vendin e shkëmbin monolit, është punë një mjeshtri, është skulptor duar art, jeton sot në Itali, Tonin Prendi, banor vendas, i cili ka qenë në vitin 1996. Sot është kthyer, si po themi, edhe objekt ikonë edhe vetë Lezhës për turistët, gjithashtu edhe për një vetë për vizitorët, për vetë lezhjanët. Është shumë afër fshatit Kallmet, 2 kilometra për të gjithë. Nga qendra e fshatit Kallmet është lehtësisht aksesueshme nga qyteti Lezhë, nga Shkodra. Mund të bëhet edhe në këmbë pa probleme. Pjesa më e madhe faktikisht besimtarët e bën këmbë, nuk vinë me makinë. Që vinë nga gjithë qytetet, nga Shkodra, nga vende të ndryshme, por kryesisht Lezhë dhe Shkodra dhe fshatat e këtyre rrëfinave. Gjithë banorët musliman katolik pa përshtim. Bizitë është më shumë musliman, ka disa raste. Okej, okay, futemi ta shikojmë pak brenda atë. Në këtë kishë është zhvilluar edhe gjyqi mbi vrasjen e patriotit klerikut Pjetër Budit, apo jo? Atyre gjyqin e ka thirrë Frank Bardhi, patrioti Frank Bardhi. Edhe faktikisht kjo është histori interesante, sepse Frank Bardhi gjyqin ka zhvilluar kundër xhaxhet vet, Gjergj Bardhi, aso kohë i peshëve i sapës. Normalisht u shpall fajtori,
aso ku ishte prifti ose famulletari fshatit i Ballë të Pukës, i cili u çkishërua, sepse siç dihet ai është mbytur në lum. Fillimisht thuaj se është karren nga zoja karren nga varka. Faktikisht e kishin shtyrë nga varka. Arsyeja pse është vrarë se ishin komplotet brenda kishës katolike, brenda segmenteve të caktuara të kishës katolike dhe lidhe me predikimin e meshës në gjuhën shqipe. Edhe një gjë tjetër që pa ashtu pas meje janë edhe lutjet që bëjnë njerëzit, që lënë me shkrim ose mund të lënë një objekt një sën të njeriu që janë të smur, basë apo. Atyre, e njëjta gjë që ndodhet në kishat e tjera, kjo është qendra pelegrinazhi. Po themi një kopje në miniatur, qoftë mund ta përdorim metodën krahasuese me kishën e Shtandojt në Laç. Duke qenë qendra pelegrinazhi dhe njerëzit vinë i referon shumë këtë pike kryesore e frymë, po themi, marrin edhe lutje me vete, kemi edhe fotografi, lutje me shkrim, kemi edhe pjesë fragmente rrobash, varse, aksesorë ndryshëm të njerëzve që ose janë të sëmurë. Mund të ketë njerëz edhe njerëz të tjerë që kanë probleme, po themi, edhe probleme mendore, probleme fizike të natyrave të ndryshme, për të cilët luten familjarët e vet për të sjellë mbarësi. Ka edhe njerëz të cilët ka shumë vite për shembull familje se si ka pa, edhe kemi edhe nga ato raste me sa di un, po themi se a janë realizuar. Por atyre padyshim Zoti ekziston, edhe Zoti lutet i dëgjon, mbarët se kujt realizon atë nuk e di çfarë them. Jo, thash mos kishit dëgjuar ndonjë rast. Njerëzit besojnë sepse këtu njësesin kishën lasit, njerëzit besojnë se mund t'i shërojnë njerëzit me probleme smurë, mund t'i apin zidhje, por e sigur është arështë në qëfë se edhe zidhje nuk vjenë për gjithë, pak të kënesi e shpjetëror është e sigur dhe normalisht në aspektin psikologjik këtë bënë shumë mjera. Pa. Si që shre, kemi një kapak depozit, kjo është depozit ujtë, grumëllimin e ujtë. Kemi dy linja tubacione që dalin nga ana e ime djathtë dhe jote, nga ana djathtë jote dhe çojnë ujin në fshatin Kallmeti i Vogël, edhe një pjesë furnizon edhe fshatin Kallmeti i Madh. Gjatë dimrit, kur ka edhe reshe, kuptohet, sinës së reshjeve, si të shihni gjurmë të mua, shikoni këtu pas meje, lagështirë dhe myshkon si është në përgur, shpërthen ujë edhe në mur edhe ka raste se kisha edhe është përmbytur, është mbushur plot me ujë. Pra është një mrekullim të vërtetë. Tani neve do ta bëjmë pak atë rritin 3 herë. Patjetër 3 herë do të dëgjojmë edhe pse ndoshta s'kemi bërë. Do të bëjmë më katë, por gjithsesi më shumë me përshef, po. Patjetër është po me shumë kënaqësi. Okej. Kisha e Shën e Eufemis, një vend i paqësh ku sigurisht sapo hyn brenda, gjen një pashë të madhe shpirtërore. Dyert i ka të hapura për të gjithë besimtarët, edhe ato musliman, ku sigurisht neve erdhëm sot, bëm dhe ritet, do të pim dhe ujin, i cili është një uj jashtëzakonisht i lehtë, i bekuar le të themi. Paulin, legjenda thot që Shën Francesco mori një deg pishe kur përkalonte natën përballë kodrës në qytetin e Lezhit dhe filloi duke vizatuar themelet e kishës. Më pas se vazhdon dom Lezhit. Po, gjithë biografët që përmendin historinë, biografinë e jetës së Shën Franceskut, përmendin një fragment të jetës tij kur mbaroi udhtimin në lindjen e mesme, si bie sot Palestina, Izraeli dhe Egjipti, gjatë kohës së zhvillimit të kryqëzatave, kur po kthehej për në Itali, u ndal pikërisht këtu në këtë vend. Nuk e di nëse ka ekzistuar një objekt kishtar këtu apo themeluar nga vetë Francesku, sepse ngjarja në fjalë referohet vitit 1220. Thuhet se këtu ka marrë një shkop deg pishe, e ka përdorur si baston, edhe kur është vendosur në qytetin e Venecias ka përzgjedhur një ishull. Ishulli sot quhet Convento di San Francesco del Deserto, pra kuvendi i San Francesco të shkretëtirës. Aty e ka mbjell pishën, e cila ka ekzistuar deri në vitin 1701. Kjo është dokumentuar. Trungën e asaj pishe e kanë punuar dhe kanë bërë një shtator Shën Francesco, e cila akoma ekziston dhe vendosen sot në katedralën. Kishën katedralet ku vendit franciskan në ishullin e dezertë. Ishulli i dezertë ndodhet në pjesën verore të lagunës së Venecias dhe në pjesën verore lindore 8 km larg nga qyteti i Venecias. Ndërsa vetë objekti është ndërtuar, si objekt është ndërtuar në vitin 1240, siç e thotë mbi shkrimi latinisht tek portiku, tek arkitrave i portikut. Po. Thuhet të kishë e fretërve minore, cilë është ndërtuar në vitin 1240. Kemi edhe një mbishkrim tjetër që ndodhet tek porta jugore, por faktikisht nuk ka dy porta. Po dy porta. Porta kryesore, porta perëndimore me drejtim nga Roma, sa aksi kishës është lindje perëndimore me drejtim nga Roma. Kemi edhe portën jugore, kur vendos një arkitrav. Sipas arkeologëve studiuesve,
ajo lidhet më shumë me qytetin e Lezhës, sepse lidhet me një depo kripe, depo tregtare kripe, është mbi shkrim i dëmtuar. Ky është latinisht mbishkrimi i parë, se mbishkrimi i dytë është në gjuhën veneciane. Për qytetarët e Lezhës njihet edhe me emrin Kisha e Dom Leshit, le të them. Kisha e Dom Lesh faktikisht jo në gjuhën popullore, sepse këtu ka qenë prit me emrin Lesh, Alessio, prit italian. Edhe gjithashtu ku po shkojmë tek Dom Lesh, e ngeli emrin kishës Kisha Dom Lesh, se faktikisht emri liturgjik, emri kishës është Kisha Zojës Nunciat, Madonna Nunciata, italisht. Kjo është e restauruar tani, besoj, mbi themelët e të vjetrës. Kisha ka një histori të vjetër, disa herë e djegut është shkatruar dhe disa herë ndërtuar. Ka disa faza ndërtimore. Si objekt është më i madh në Lezhë, përveç katedrales së ndërtuar së fundmi. Gjatësia e kishës është rreth 29 metra, 28.5 metra, gjerësia saj 9.5 metra. Ka lartësi të konsiderueshme prej 11 metrash. Ka pas ndërhyrje edhe viteve të fundit. Ndërhyrjet e fundit kanë qenë vitin 1992, 1994. Ka pas një kampanore madhështore më këtu tek porta, tek pjesa i bie pjesa vretimore, veriprendimore e këndit të kishës, e cila është ndërtuar vitin 1897, po është rënuar në periudhën e rezimit komunist në vitin 1967, sepse këtu përshtat fillimisht si magazin, me vonë si oficinë, edhe e humjat vlerën sa po themi si objekt. Shumë objekte të tjera religjioze në vendin tonë pas revolucionit kulturor të ishte vitit 67. Kemi edhe disa shtatore të tjera, si elemente zbukurimi, këtu kemi edhe vujtet e Jezu Krishtit, etapat e ndryshme gjatë udhës së Krishtit. Janë të punuara të cilët janë punuara mermer, pra janë ndërthurur si spolie, ndërthurur në mur, ndërsa pjesa tjetër janë piktura të reja, kryesisht piktura morale të reja, përveç mbishkrimeve dhe strukturave morale që janë origjinale mesjetare, pjesa tjetër janë të reja, i përkasin fillim viteve 90 si tash. Komplet tematik. Do zhvendosemi këtu në periferi të Tiranës, është kolegu Eni Shehu, i cili ndodhet në resortin Ekus. Eni, të përshëndes, shoqë i erë hatuar aty, ndërsa gjatë ditës edhe i argëtuar. Eni, në këtë transmetim direkt, jam argëtuar aq shumë sa e humba për një moment, i pasionuar mbas kafshëve, unë kam shfaqur këtë afërsi time dhe këtë dobësi për kafshët, këtu kam bërë një eksperiencë plotësisht, edhe pse ishte vap, edhe pse ishte dit, i takova të gjithë kuajt në qendrën Ekus, janë 22 të tillë, e kam marrë vesh detaje e gjëra interesante që i kam përgatitur në një reportazh shumë të lezetshëm, mendoj të paktën, edhe, o zot, nuk e besoj dot, do më thënë se si gjithë ky resort, gjigan, madhështor, deri përpara një ore ishte plot me njerëz që argëtoheshin, një atmosferë shumë e bukur, dhe sot, dhe në këtë moment, kur unë riktheva pas montazhit të reportazhit që xhirova sot, e gjitha kaq të boshatisur. Dhe vetëm unë këtu. Sa me faci. Është gjithë resorti për ty, Eni, mund ta shijosh. Megjithatë, unë do doja që përshikuesit të ndalin pak më gjerësisht. Çfarë ofron Ekus? Në fakt, ne do të jemi unë të paktën, ja kam bërë pak me hile pjesës tjetër të stafit, e kam lënë në Shëngjinë, edhe atje një gjë tjetër e veçanë, ne kemi pasqyruar në ditët në vijim, edhe do të vazhdojnë edhe vajzat punojnë që andej, po këtu do të jem tre ditë. Ka një shumë lojshmëri, aktivitetesh për gjitha moshat që unë do t'i eksperimentoj dhe do t'i provojnë ditët në vazhdim. Sot jam marrë ekskluzivisht vetëm me kuajt. Raca gjermane, arabe, kali famshëm arab shumë i bukur, aty më ka ngelur mendja edhe i propozova që të bënte kaleri me mua, nuk e di, më dha një përgjigje, nuk e kishte ndarë mendje. Po në përfundim vazhdova me një racë gjermane Holstein, shumë i bukur edhe ai. Jam kënaqur pafund. Ndërsa për t'u përgjigjur drejt për drejt pyetjes tënde, ka një aquapark gigant, ndoshta më i madhi në Shqipëri. Kështu të paktën nga eksperjenca ime që nuk është e pakët, kam mbledhur goxha sidomos në Shqipëri, është ky prapa shpinës time, aktualisht jo në funksion, por gjatë ditës fantastik, një adrenalinë e paparë me disa nivele vështirësie, kështu që guximtarët, po edhe më pak, edhe ata që janë çik më të trëmbur, mund të vinë ta provojnë. Ka zona me burger shumë të mira, jam ushqyer sot me burger, më kishte marrë malli, po të tregoj gjithë eksperiencën time. Gjithashtu ka restorante me ushqime të tjera, me menu të tjera ekskluzive dhe këto.
ka zumba për fëmijë, ishte një organizim për fëmijë sot shumë simpatik, interesant. E koncerte, unë aktualisht gjendem në stage, këtu ku mbahen koncertet. Të shtunën është Alban Skënderaj. Do të jetë një drek, sepse dihet tashmë që mbrëmjet nuk janë me muzikë, po një drek, një fest dreke, pool party, party pishine me Alban Skënderaj, muzikën e tij që të gjithë e dashurojnë, të gjithë janë të marrosur pas këtij këngëtari. Do t'jem, natyrisht dhe unë, se s'kam ku shkoj, do t'kemi kështu një tre ditë të mbushur me aktivitetin e Ekus Resort, që për mua personalisht nis nga garat, leta quajmë jo garë, sepse unë nuk është se vrapova me kalë, por nga mësimet e para me kuaj, që kam zhvilluar sot, një material që me zi pres të ndjekim, Fabiola. Eni, ndërsa flisje, kemi transmituar herë pas here dhe disa pamje fantastike nga Ekus Resort dhe më besojnë të gjithë pak xhelos për të në këto momente. Unë po të kaloj në linjën për të na prezantuar të gjitha materialet të përgatitura. Me njerë pa humbur kohë, unë do doja të shihni eksperiencën time këtu me kuajt në Ekus Resort. Si që dini, edicionin veror është gjithë një nëndjekje në zbulim të ritmit, argëtimit, turizmit, kudo. Risive, si kurse është Ekus Resort, me një shumë lëshmëri, argëtimi, pishina, aquapark, dhe diçka shumë të veçantë që unë e kam rezervuar për sot për ta provuar dhe për t'ja treguar dhe ju. Sot kënaqësi shumë e madhe të jem në Ekus Resort, në zonën e hipizmit së bashku me Gazin, një veteran i këtij sporti, një profesionist, garues e të tjera me radhë. Kënaqësi ritakohemi bashk pas shumë vitesh. Po kësaj herë në një qendër shumë moderne, totalisht ambiente të tjera, me një qendër të mirë fill sporti për kuajt me standarde bashkëkohore. Super, jam i pa fjalë deri në këto momente, po me siguri është një kuriozitet shumë i madh edhe për gjithë ata që i kanë parë këto sporte, i kanë admiruar. Ndërkohë unë jam e fat që edhe do i provoj sot. Do të kemi një eksperiencë, një përvojë këtu në Ekus Resort. Fillimisht dua të prezantohemi me kuajt, keni një shumë lëshmëri. Po. Realisht tu në këtë qendër kemi 22 krerë. Janë të racat e ndryshme dhe për sportet e ndryshme. Aktualisht funksionon edhe si qender... Si more? Po, si shkolli pizmi, për të trajnuar nga amatorë deri ke profesionistë. Unë jam një amator, po shumë i pasionuar mbas kafshëve. Sa kam ardhë këtu i më vonu për xhirimin, vetëm se i brodha të gjithë dhe i përshëndeta stallë më stallë. Po, është të vërtet se kuhet edhe për ata që si kam pasion, është një kafë shumë e dashur, shumë e zgjuar dhe të me sjelljet, veprimet e saj të bëm për vete. Jo, nuk është karot, nuk është karot, është mikrofoni. Gaz,
E ngatroj mikrofonin. E filluam nga fillimi këtu. Kjo është një pel race pastër arabe. Është shumë e urtë, e mësuar dhe ka marrë pjesë disa herë në eventin gara të rezistencës. Kjo race shquhet për dy cilësitë veta që pothuajse deri sot i ka të pathyeshme, rezistencën dhe bukurinë. Shumë e bukur është. Shumë e bukur. Do të propozoja sot të vijë në pistë me mua, do më pranoje? Do vijë në pistë me mua? Marbella, edhe kjo është një... Nga Spanja? Jo, e kemi vendosë emrin nga që. Po është pel, 10 vjeç, është pinto si racë. Këta kuaj janë kuaj qetë, shumë dashur, mundën të përdorën nga çdo njeri. Për shëtitje, për shkollë, nuk është se shquhen për një sport veçantë. Me kuaj zhvillohen disa sporte, bëhen disiplina të ndryshme, po këtu në Shqipëri aktualisht kemi 4 eventing, që është një sport gjogja i ri tani po futet ristash në Shqipëri, garat me pengesa, pra kapërcimi pengesa, dhe dresazh, dhe garë rezistencës me kuaj arabe. Duhet një kohë gogja e gjatë për të arritë një nivel caktuar, po varet me kohën dhe mundësit për sa i përkushtohesh për ta ushtruar këtë sport. Na përcolli Marbella. Po ne na pret tjetri, kush është ky? Queen. Arab duket dhe kjo? Pel, jo, është Holsteiner e pastër nga Gjermania. Kjo racë shquhen për garat e pengesave, pra kapërcimi pengesave. Është disa herë fituse e garave të ndryshme, nivel 1,20 m, 1,25 m, dhe është dhe me vlera racore ka një pedigre shumë të famshme. Goc kampione! Kemi Rezin, një kalorës e re që po bën gati kalën e saj për stërvitje. Kush është ky? Kjo është Furja. Rezi, më trego për marrëdhënien tënde me këtë sport. Sa kohë ke që merresh? Je diku sa vjeç je njerë? Shumë e re më dukesh. 50. Unë bëj 5 vite që merrem me sportin e hipizmit. Çdo gjë filloi si një pasion më shumë për kafshën dhe më pas kuptova që edhe këtu në Shqipëri zhvillohej hipizmi si sport. U bëra shumë kurioztare dhe për pasion që kisha për kuajt vendosa ta filloja dhe ta provoja veten në këtë sport. Vetëm kalerimi, kush është emocioni më i madh? Apo që nga momenti që e merr kali? Momenti që un futem aty brenda, filloj duke e pastruar, duke i vënë shalën e deri në momentin që un dal në fushë dhe i pi sipër, është moment emocionesh të ndryshme. Sepse të sill një qetësi shpirtërore, pas kur hypon atje sipër është adrenalin, e harron çdo gjë që ndodh jashtë fushës, je vetëm ti dhe kalja. Ke ndonjë qëllim të marrësh pjesë në gara ke menduar si do vazhdoj marrëdhënia jote me këtë sport? Kam qëllim të dal në gara, më pëlqen shumë sepse më pëlqen shumë emocionet që më jep dhe bashkëpunimi që tregon me kalin atje në fushë. Dhe shpresoj që sa më shpejt të dalim të marrim pjesë në përgara. Dhe përgjigjet mirë Furja, i merr koma? Po, merrem i vesh mirë me njëra tjetrën. Kur i bën veshët që i shtrin brapa, ka diçka që të shkon apo? Kjo është detaj që duhet ta prekim. Se për t'i dhënë njohje, për t'i thënë që nuk ka rrezik. Ky është një veprim tepër i qartë që kuajt bëjnë, pra njësoj sikur flasin për të shprehur atë që kanë. Çfarë ka zonja në fjalë? Kur janë gati ose disponibël të merren me ne apo se kur nuk duan. Realisht kjo ka arsye për mos qenë gjithkohës në dispozicionin ton, sepse ka një mos të vogël këtu që më çifet ai, është i turpshëm. Po. Ka edhe një tjetër në bark. Është shtatzan pra. Oh, hajde shtatzanit mbar. Realisht duhet kjo kërkon pak më tepër qetësi nga tjerët e don të jetë pak më e veçuar. E shpreh nga i herë këtë ndjenjen e mos dashjes për të qenë kontakt, po nuk është sa është agresiva apo që të ketë vese të këqija.
Ky është pak si më i privilegjuar nga tjerët, është hamshor, është racë e pastër Holsteiner, është një ndërkuajt më të mirë po themi të kësaj qendre, përveç vlerave racore pra që ne qifzojmë dhe duam t'ja marrim gjakun e këtij kali, ta kemi në vazhdimësi, është edhe kal sporti që ka një nivel goxha të lartë. Më tregon si është puna e hamshorëve. Janë kuaj të përzgjedhur se besoj meshkuj keni të tjerë këtu apo jo? Po, atëherë ky nuk është që quhet në gjuhën popullore, nuk është kal i tredhur, nuk është i kastruar. Po. Pra është hamshor original. Përdorim, si për natyral. Përdorim dhe për riprodhim. Ajo pela që sapo kaluam është e barsuar me këtë kal, pra është e çifzuar me këtë kal. Urime. Prindërit të rinj që do bëhen edhe do sjellin mëzin këtu në ferm. Këtu jemi me Nobel. Është 11 vjeç. Pony, Shetland Pony. Pony. Po, këto quhen pony gjithë kuaj që janë në 1.35, 1.40 e poshtë janë konsiderohen si pony. Kal përveç bukuris, pra që ju është i njësja disi në tryshe me këta. Bjond? Po. është i lyra po original? Jo, është original, ka natural. Natural, ka... e ka kolorin e veçan. Ky përdoret kryesisht për moshat e reja, për këto moshën 15-14 e poshtë. Është dhe kal garash që ka marrë pjesë në disa gara për juniorët. Ka përcim pengesa, pra me pengesa. Dhe disa herë ka pas rezultate shumë pozitive. Ky është Loris, edhe ky është një ndërkuajt më të mirë kësaj qendre. Është kal që ka marrë pjesë në shumë gara, kombëtare dhe ndërkombëtare. Ky ka marrë pjesë edhe gara jashtë, pra na ka përfisur në garat e pengesave, pra ka përfisur me pengesa edhe jashtë Shqipërisë. E më do thush në i fjallë. Ja. Edhe ka pas rezultate goxha të mira, ka fitu dy herë vendin deri. Ndodhemi në Ecus Resort, këtu ku argëtimi ofrohet në një tjetër nivel. Po shojmë, po eksplorojmë gjithë këtë zonë të hipizmit së bashku me gazin. Unë jam gati, kali me sa duket është gati. Po thuj se gati, ti duhet ndryshosh uniforme, dha. Kështu ti mundet vetëm pishina. Po në fakt... Duhet uniforma përkatëse për të kaleruar, kështu që... Lutem ndihmo atë. Po, pa tjetër, i kemi, ofrojmë dhe këte uniformen për të kaleruar, mundemi ta zgjidhim këte për papër. Okej, po i këtë ndrohem, besoj... Ndërko, kali është gati. Kali është gati me shalën e me krejt pajisjet që i duhen. Edhe duhet freskuar, si që pash nga procesi. Po, i bëjmë një freskime që është temperatura shumë lartë atani, mund t'i lajmë pak. Jam gati, si një kalorës i vërtet, me qizmet, kilotat, bluzën nuk e kam ndryshuar, kokoren. Ky është një ndërkuajt që përdorim për... Filestarët. Për filestarët. Është Quaks, 16 vjetë. Ka eksperiencë gogjatë male. Në këtë punë, pra edhe në sport, por edhe në... Mirë trajtimin e njerëzve. Për të mësuar. Për të mësuar fillestarët. Është eksakt, mund t'a quaj me plot gojë që është mësues për fillestarët. Duket, për e shifni dhe vetë, qartë me fjalë, veprimet, sjelljet, mënyrën se si rrinë. Është totalisht i përqëndruar nda i çdo detaj, çdo veprimi që bëjmë me te. Dhe i gatshëm... Nuk ka të bëjmë më tepërve së tri si bust. Do veprim duhet në kraun e majtë. Pra konkretisht këshu si qemi. Me dorën e djathë të komandojnë? Me dorën e djathë të majmë në kraun e majtë kalit, gjithmonë për të ecë, për të vendosë shalën, për ty, për zbrit, gjithë veprimet në kraun e majtë. Ta marrën të? Mundesh
Unë dhe Kuaksi jemi këtu në pistë, po më bëri përshtypje materiali që është i përbërë pista, nuk isha parë. Duket si rër, unë vi nga plazhi, po kështu rërë e s'kam parë, qa është? Po, realisht kjo është një material special për fushat e garave me kuaj. Është rër silici me tekstil. Të ardhura nga jashtë, Shqipëri nuk ka, fatkesisht nuk ka. Ndimon kuajt kjo? Kjo është maja e kësaj gjë, do më thonë është maksimum i mundshëm që mund të ketë. Si kjo material ka në arenat ku bëhen kampionat botëror ose olimpiada. Është i gjithë ndim të kuajve që mos të i dëmtoj, apo jo? Apo edhe për njerëzin, që se bjene? Maksimum i mundshëm për kuajt në radhë parë, pastaj për neve që ushtrojme këtë punë nëse ndodhë në herë që umi me ekuilibrin. Bien shumë letë, është materiali atil që nuk ngjeshet asnjëherë, është si krijon suspension. Okej, jam gati me Kuaksin. Atëherë janë disa metoda për me hypo, sot konkretisht me që ti je si fillim, mundesh të hypi me ndimin e shkallëve. Të njëmoj me mikrofon, okej? Po. Ndrojmë pozicionet, hajde. Tani çfarë? Okej, atëherë këmbën e majt, të dy duart tu, këmbën e majt do vendosim këtu ke zëngjia dhe mbajemi fort me djathën, jepi fort, kalo nga krau tjetër. Super. Supi, mesin dhe themra, të dyja këto të jenë i vit drejt, pra një linjë. Tjetra është, kapim dorën nga sipër, dik të ferit, nga sipër, ndryshe dorën, jo. Okej, sure. Po, edhe tjetërën, këtu për para, shtri duart pak, më shkurt dik të ferit, edhe pak më shkurt, super. Edhe këtu kemi po një linjë tjetër, bryli, dorën dhe gojën e kalit në i vit drejt, jo, këtu drejt, bravo, edhe këtë linjë. Pra të dyja këto janë dy linjat bazë që ne duhet t'i rujmë gjatë gjithë kohës në kalërim, për qenë sa më i rahatshëm dhe në qendër gravitetit. Thjesht i flasim, ecë, e prekim pak këtu, edhe lirojmë pak duart për t'i dhënë me kuptu kalit që jemi gati për t'i fillu. A nisëm vetë? Po, ecë edhe folj. Drejt trupin edhe afroj kombët për brinjë dhe kali. Jo, maj duar të keshala. Maj. Drejt trupin. Gjasa sërën. Një krajsi e paparë, gjithmonë të rikthesh kalërimit, hipizmit në nivele amatoreske, po edhe pse jo, më shumë akoma. E knash. Profesor Gazi, për para se ta qojmë Kuaksin, të vazhdojmë me drekën e ti. Dua di në lidhje me personat, me njerëzit që janë të apasionuar. Po më thuaj që nga 93-shi ti je antar i Federatës Hipizmit e praktikant e... Njëkohësisht kalorës e sportdashës i këtyre. Si ke parë këto, gati 20 vjetë interes. Interesi. Sa vjen në rritje është, aq më tepër tani këto vitet e fundit, sidomos këtu në këto ambientin e Ecos Resort, po shtohet sa vjen e më shumë interesi për këtë sport. Jemi përsëri bashk direkt nga Ecos Resort, këtu ku jam zhvendosur për të kaluar një 3 ditësh fantastik me atmosferën që do të ofrohet gjatë ditës, me pishinat shumëllojshme, me aquaparkun gjigant, rishkitse për nivele të ndryshme për guximtar dhe më pak nga ata që mund ta kenë për herë të parë. Për shembull, ta nisin me nivele dhe të shkojnë deri aty me rishkitsen. Kishte një emër, po nuk më vjen në këto momente. Risia e këti resorti, që unë të pak të në tani që kujtojmë edhe para 10 vjetës, kam qënë një nga më të mëdhenjt në Amerikë, në Wisconsin, nuk ishte. Kjo është pikërisht kjo pishina këtu prapa meje, me dalgë, që imiton dalgët e detit. Fantastike. Të gjitha lojet dhe të gjitha mundësit për ata që dinot, ata që duan të eksperimentojnë, ata që duan të provojnë dhe të jenë guximtarë.
Do ta pasqyrojmë ditën e nesërme, ja kam rezervuar vetëm pishinave. Sot isha me kuajt, nesër me pishinat. Mirë, duat kaloj tashmë tek një njoftim shumë i rëndësishëm, diçka e madhe po ndodh në Aza Electronics për herë të parë, nga data 27 deri në 31 korrik shpërten edicioni veror Black Friday. Këto janë 5 ditët më përvoluese të verës me ulje deri në 60% dhe surpriza të çmendura me mbi 4000 artikuj. Kjo është Black Friday edicioni veror në Aza Electronics, realiteti i përfitimit. Faleminderit për mbështetjen Hofbräu München, bira nga Myniu tashmë gjendet në Shqipëri simboli Oktoberfest. Faleminderit Tirana Ring Center, aty ku blerjet kthehen argëtim. Faleminderit Bioderma dhe Bass Sneaker Station. Rikthehemi pas pak, pas publicitetit. Jemi përsëri bashkë në Ecus Resort, direkt në këtë transmetim të edicionit veror, një risi përveç 7 plazheve që ja u patëm prezantuar që në fillim të këti sezoni që do të vizitonim e do të shtektonim. Aktualisht, stafi, pjesa tjetër e stafit gjendet në Shëngjin, aty ku do të vazhdojnë mbulimin e asaj zone sa i takon turizmit, por vetë bëra një devijim për të marrë vesh se çfarë ndodh në qendrën më të re të argëtimit në Tiranë. Jam në zonën e Mulletit, këtu në Ecus Resort, shumë pak minuta larg Tiranës. Në mëngjes kur erdha për 5 minuta, qofsha më i keq, po ju gënjej. Po tani mbas ditë kishte pak trafik dhe më shkoi diku nja 11-12 minuta. Nesër do të merrem me zonën e pishinës dhe të shtunën do të kemi një fest fantastike me Alban Skënderajn me muzikë këtu në Ecus Resort. Por koleget e mia, gazetaret Malvina Duraku dhe Irini Meçe, sikurse ndoqët në fillim, vazhdojnë punën atje në Shëngjin. Tashmë është radha e një materiali të përgatitur, një intervistë më saktë që rrëfen jo vetëm nga personaliteti i tij siç e njohim në politikë Eduard Ndocajn, por një rëfim në 360 gradë nga pasioni për pikturat dhe kujtimet e fëmijërisë i kanë ndjekur dhe i kanë darë. Periudha pandemie. Më vjen shumë mirë që të gjetëm në Lezhë, duke qenë se jeta jote është sa në Milano, sa në Lezhë dhe fati deshi që ne të takojmë gjatë kësaj periudhe që po qëndrojmë në Lezhë. Si ke kaluar? Mirë, shumë mirë. Prej sa ditë shke që ndodhesh në Lezhë? Një javë. Një javë. Do qëndrosh disa ditë, do ikësh prapë në Milano? Jo, do qëndroj disa ditë. Si ka qenë gjithë kjo periudha e post-karantinës? Ne kemi dalë nga karantina, po pra pandemia vazhdon, jetojmë në periudhë të vështirë, si e keni përjetuar ju dhe familja juaj? Nuk ka qenë lehtë për askënd. Unë duke qenë si jetojë në Milano, aty ka qenë sikur ka qenë më e ashpër kjo pjesë. Por mendoj se ishte më fort forca e të jetuarit të njerëzit do ja dalin patjetër. Kjo pjesë ka bërë shumë gjëra edhe të mia, sepse kemi kaluar kohë të jashtëzakonshme me fëmijët, me familjen. Ju kur vini në Lezhë, këtu qëndroni besoj më shumë në zyrën tuaj apo jo, është vendi juaj i preferuar? Një pjesë të mirë të kohës e kaloj këtu sepse takoj me njerëzit, njerëzit kanë nevojë edhe të çajnë hallet, edhe kur s'mund t'jo zgjidhësh, bollësh të edhe t'jo çajsh hallen. Ajo që na bëri përshtypje sapo u futëm në zyrën tuaj, në ambientin tuaj, janë pikturat, që është edhe pasioni juaj prej shumë vitesh. Keni shumë kohë që merrni me piktura, pikturoni, janë gjithë pikturat tuaja. Ktu është një pjesë shumë e vogël sepse galerinë e pikturave unë kam në anën tjetër të zyrës. Shkojmë tek ana tjetër? Tu kemi mbi 300 piktura. Në Milano kam edhe një galeri tjetër e pikturash. A shërben ky vend që të vinë edhe njerëzit ta vizitojnë? Absolutisht po, kanë disa herë edhe shkollat e fëmijëve të qytetit Lezhës. Kemi pas disa ekspozita të ndryshme. Cila nga këto piktura është më e rëndësishme për ty ose që ka një domethënie më të veçantë? Tu kam një pikturë që kam bërë ka vite. Dhe është kjo që ka kalin që po vrapon në duket sikur është një diçka e lirë në hapësirë. Shumë e bukur, jep atë ndjesinë e lirisë që ne na mungon. Piktura është pasion, kjo është pa diskutues. Dhe frymëzimi vjen në paktën tek unë kur jam i mërzitur, relaksuar. Atëherë pikturon më shumë. Arrit të zgjidh një problem. I dedikon pikturës dhe
sikur e humb atë pjesë dhe e gjej zgjidhjen më sa mbushesh edhe shpirtërisht. Po. Këto janë pjesa e situatës politike. Po, gjithë personalitet. Sa herë kam një problem me shoh një problem situatën politike, pikturoj një patriot. Edhe të frymëzon. Dhe më frymëzon. Shpresoj se të na shfrymëzon gjithë sepse kjo fjalë rilindje që po abuzohet sot. Këtu e në rilinda si të vërtet. Turat e tuaj në qëndër a është edhe figura e femrës. Arti femrës është i vjetër. Nudizmi është një në artët më të vështirë, të thëpë se qëri, sepse ta pikturosh një femrë është e vështirë, sepse bukurie femrës është e paqmushme. Mundohem që të laje, janë fotografi e revistës në realitet. Disa pikture dreçante, që janë bënë një kohë të vështirë për mua. Këto pjesë të pikturës hynë të kë abstrakti ngjyra, dhe në fakt. Dhe unë pata një aksident para 3 vitës. Pata ne një farë kohën në koma. Dhe këto janë ngjyra që kam parë gjatë... Seriozisht? Po. Dhe kur dola nga ajo pjesë, kjo është gjëra që kam parë dhe i kam hedhën te lajë. Gjithsesi ju atë dhimbje e keni kthyer në art. Po. Dhe janë ngjyra më të vërtet të çuditshme sepse ishja vazhdimisht këto forma ndryshme. Ka disa piktura që shpreh gjithë situatën politike në vend apo jo? Me sa shoh është ajo piktura që ka të bëjë me media shkazan. Po, ne kemi sot një kryeministë që mediat i ka deklaruar armiqt popullit. Po. Dhe sepse kur i tregojnë të vërtetën atij e të merrohet. Dhe të quash median të pa aftë dhe të quash kazan, është hera parë në historinë e demokracisë që një kryeministër, një vendi, i ka mediat alergji dhe ajo ishte armik. Ajo ditë ishte mora dhe hodhë ca ide dhe doli kjo. Por e pat një sukses në rrjetet sociale sepse u transmetuan gjitha mediat sociale. Kjo është pak a shumë raporti i Lezhës në 4 vjetë. Shifra që i vjidhet qytetit Lezhës çdo 4 vjetë nga politika. Çdo kryetar që vjen, arrin të vjedhi qytetarëve të Lezhës mbi 100 miliard lek. 100 miliard lek, 4 vite. Në 4 vite. Sepse kjo është një nga qytetet që Lezhën duan ta marrin me çdo kusht forcat politike, sepse është i vogël, por ka një xhiro ekonomik të jashtëzakonshëm në biznes, në ekonomi, në turizëm, në emigracion dhe bashkia Lezhë është një lopë e mirë për të mjelë për politikën dhe ja ka dalë në këto 30 vite. Ndërkohë që shohim poshtë pikturave gjithë librat që e botuar që është biografi kam përshtypje në jetës tënde, jeta ime, Eduard Ndo. Kam publikuar ka 3 vite dhe mendoj se do tjetë i vetëmi libër i publikuar nga një politikan shqiptar, sepse nuk kanë që të tregojnë për jetën e tyre, sepse jetë atyre është makabër. Dhe po t'i nxjerrin në ato që kanë bënë jetën e tyre, dalin si këto filmat horror. Sa e ke filluar me fëmirin të ndë? Po, këtu fillon që në moshën e kujtesës, që njeriu fillon e kujton nga mosha 5 vjeç, gjithka. Dhe deri ditën që është botuar libri. Besoj do një të fshetë kështu politike, do një sekret ka? Po ka, kam të reguar gjithë ka edhe marveshjet sekrete që kemi pas, gjitha i kam... është kërkuar që disa gjëra mos të publikoshen, po i kam publikuar. Për shembull, diçka? Kjo do tjetë me një surprizë të leximi i librit. Tani për qeshen që ti më interesove për sekretet, unë po të adhuroj librin. Dhe që ta lexoj dhe ta zbuloj vetë nëpërmjet librit. Dhe ta zbulosh vetë. Pjesën e parë që sa po merr kur vjen në fshatin të ndjenjes dhe tek shtëpia ku ti ke jetuar një pjesë të jetës tënde. Absolutisht është një relaks dhe një çlodhje totale sepse ti ke hyrë në propin në folezën tënde të të gjitha atyre viteve që sa vite ke jetuar këtu?
Këtu kemi rënë në klasët të tretë kam rënë këtu. Kjo ishte një ish qerdhe e kohës diktaturës në tokën tonë që e trashëguam nga jetojnë prindit. Andaj mrapa është shtëpia ime që kemi ndërtuar në këto vite. Si e kujton fëmirin tënde të kaluar pikërisht në këtë zonë? Nuk ka qenë lehtë sepse ishim të përsekutuar, familje përsekutuar dhe të dalluar nga fëmijët tjerë. Dhe prindit kanë pasur të vështirë të na rrisin sepse problemi ekonomik ka qenë i jashtëzakonshëm asaj kohe. A kanë më kontakte me i shokët ose shoqet e tua të klasës? Ai takon? Absolutisht po. Mbahet qefi sepse gjithë shokët e klasës dhe miqtë e shkollës janë kthyer në biznesmen të suksesshëm. Është një brez me të vërtetë që në mjetë një ndjesit miqësie të këndshme me ta. Se më lumë të them sincerisht, ka qenë në vitet 90 rëzimi diktaturës. Ishte një ndjesie jashtëzakonshme, sepse ne si familje përjetoshim shumë këtë pjesë. Dhe largimi ati sistemi ka qenë dhe pse isha moshë adolescente, e kisha përjetuar vetë këtë lodhje dhe ishte pjesa më e lumtur faktën e fëmijërisë time. Ndërkohë që keni edhe një kopësht vogël, një baçë, kujdesesh ti kur vjen? Absolutisht mundohem, po më tepër kujdesem kur janë në kuzhinë. Se edhe gatuan, jo, gatuan nëna, por kujdesem sepse bën supra të jashtëzakonshme me perime. Dhe unë i kam shumë qefë supër dhe nëna është shumë e aftë. Njëse si, mos gabej unë gjatë karantinës ti e marrë edhe me gatime, ke gatuar. Po, në Itali ishte një pjesë, jo se nuk dija, po... E mësove, e praktikove. E praktikove. Eduard, fëmijët e tu janë rritur dhe jetojnë tani në Itali, po çfarë mendimi kanë ata ose e pëlqejnë ata fshatin tënd lindjes kur vinë këtu? Absolutisht e pëlqen dhe emocionohen, sepse këtu gjenë edhe përjardhin e tyre. Dhe kanë shumë dëshirë të vinë në fakt në Shqipëri. Këte verë, unë s'kisha dëshirë të sjedhe me të ndretën, sepse... Shkak situatës. Shkak situatës. E ke menduar që të largohesh fare nga Shqipëria? Gjithë ma thonë, qa do këtu. Por... është vendlinja. E ke të vështirë të largohesh. Kemi dhënë kaq shumë për këtë vend, ndër breza dhe të mendosh që ta abandonosh të largohesh, është fatale. Është krim ta mendosh. Unë jo, absolutisht. Unë kam menduar shumë që të kthehem këtu. Po fëmijët ose gruaja është dakord për shembull me idenë që të vini përfundimisht në Lezhë? Bashkëshortja pa tjetër, sepse ajo ka qenë gjithmonë njëri që më ka ndjek në çdo lloj aventurë në jetë. Ajo ka qenë e gjithë nismëtarja që ti të ndryshoje fizikun tënd, që të bie në peshë. Absolutisht, po, sepse kishte kaluar dhe në një status quo shumë vështirë të lëvizësh, të jetosh, të flesh, sepse pesha kishte patëm shku rrëth 132 kg. Dhe tani jam 90 dhe... Ke humbur goxha 5? Gati 20 kg. Ka qenë një betejë jashtëzakonshme në fakt, të them sinqerisht, por betejët janë bërë për të fituar. Dhe ja dola. Pa tjetër dhe... Ndihesh më mirë tani? Jam totalisht më mirë. Një diçka ndryshe, sikur isha para 25 vitesh. Dhe ne të komplimentojmë për pamjen, duke është në mënyrë perfekte. Tani mendoj që të bëjmë shëtitje buz detit dhe flasim edhe për gjërat tjera të bukura. Është pjesë e kësaj zone, sepse deti, mali, fusha, janë në pak kilometra që Lezha i ofron një relax 300. Duke u udhëtuar në kohë në kujtimet e tua të fëmijërisë në fshatin Manati të Lezhës, kemi vendosur të bëjmë një shëtitje këtu në Shëngjin. Shëngjini është një atraksion për gjithë, por unë më pëlqen në veçantë sepse
qetësia dhe bukuria e Shëngjinit është e pa imagjinueshme dhe shumë relaksuese. Çfarë mendimi ke për vendimet që janë marrë që i kanë mbyllur pothuajse çdo gjë edhe muzikën pas orës 8 në darkë? Janë që veprimet të nxituara patjetër, të pa koordinuara me ekspertë të fushës, kjo është e pa diskutuar, sepse të diskutosh se të mbyllësh muzikën live dhe pishinat, gjoje se virusi që nga më aktiv masor shtet, është diçka që lënë për dëshëruar për ato që kanë marrë këtë vendim. Ndërkohë që është infektuar dhe kryetari i Bashkisë Tiranës, Erjon Veliaj, deklaroi që ka rezultuar pozitiv nga COVID-19. I ke çuar ndonjë mesazh kështu të shkuar, është rinë të shpejt? Tham sinqerisht, duke njoftë Erjonin që është një propagandistët më të mëdhej të Shqipërisë, dhe unë i kam thënë se hyn tek njerëzit më të fuqishëm të propagandës. Për mua është propaganda e rradhës Erjonit, sepse virusi aty si ofrohet. Nuk i ofrohet fare, nuk e beson fare që është infektuar me virus. Absolutisht. Ndërkohë Eduard, keni menduar për pushime, keni planifikuar me familjen se çfarë do bëni, ku do shkoni? Nuk e kemi planifikuar akoma këtë verë, ta them sinqerisht, do planifikojmë, kam përshtypjen se do bëjmë pushime në shtator. Ktu në Shqipëri apo në Itali? Në Shqipëri kemi bërë gjithmonë pushimet. Thonë që kur jemi pushime harrohet edhe dieta. Ke një regjim caktuar tani që ke bërë edhe këtë ndryshimin në pamjen fizik? Unë që në muajin janar tani unë marr vetëm pjesën e për tavolinën. Jam pjesë e tavolinës si dekor, por jo si aktiv. Po, nuk jam aktiv. Nuk është se ha shumë. E vuan këtë gjë? Në fillim po, tani kam filluar të mësohem dhe nuk i përqendrohem kësaj pjese, po është pak e vujtshme. Si e sheh situatën politike në vend? Situata politike në vend është kaotike që në 90-të dhe kemi një politikë bërje totalisht në kolaps të e degraduar, sepse në 30 vite akoma shqiptarët mendojnë të largohen. Politika, unë kam thënë gjithmonë se këto kanë qenë gjithmonë bash dhe kanë luajtë kaq bukur teatër me shqiptarët sa mendojnë shqiptarët se janë ndarë. Jo, këto janë të bashkuar herë një herë tjetër dhe në sinkron në këto 30 vite kanë ardhur duke keqësuar situatën nga pak gjithë çdo qeveri dhe kanë arritur tani në fund që asa ta zdinë që të bëjnë ma, sepse kanë shkatru gjithka, kanë vjetë gjithka, kanë mashtru gjithka, por jo se mund të shpusim në balen që është me mirë si këta. Ne po flasim totalisht në një bandë e mirë organizuar dhe kanë marrë atë salë pengë dhe talë me shqiptarë të zënë tjetë. Po ju, a ishini vetën si deputet sërish ose si kryetar bashkia? Shiko, politikën nuk është një vrap 50 metrësh. Politika është një maraton, është gjatë. Unë do dëshiroj që shqiptarët në parlamentin që përfaqësojnë dhe shpresoj që me të vërtet listët jenë të hapura për qytetarë shqiptarë dhe do dëshiroj me të vërtet që shqiptarët të zgjellin njeriu në tyre. Pasaj se s'do jetë Eduardi, një më mirë se Eduardi. Kjo do ishte dëshira ime pa tjetër. Që ka dhe më të aftë në politikë, ka dhe më të ndershëm dhe më të mirë. Kur se dim se kush mund të vije? Qoftë se do vinte një ofertë nga Rama ose dhe nga Basha për të kandiduar si deputet i Lezhës, këtë do zgjidhje? Duke qenë se unë i kam cilësuar të dy palët një lloj, nuk kanë diferencë për mua. Unë kam një forcë politike, jam sekretari përgjithshëm i Aleancës Demokristiane. Dhe do jem kandidat i kësaj forcë politike. Pra asnjë ofertë do të undonte nga të dy? Absolutisht jo. Absolutisht jo, sepse i kam pas ofertë dhe si kam pranuar nga asnjë nga palë. Eduard, unë e shijova pa fund këtë takimin tonë këtu në Lezhë, në vendlindjen tënde. Me qënë se jemi në fund, duhet të bëj një ftesë. Me qënë se ka filluar turizmi patriotik. Sigurisht. Unë duhet të ftoj, shqiptarët vinë t'i kalojnë ca ditë në Shëngjin. Jo të titurën resorteve të Stambollit, Grekut, Malazezit, Shqipëria ka plazhe të jashtëzakonshme. Kemi qenë me këtë intervistë të gjatë me Eduard Ndoca, të transformuar tashmë. Ndërkohë ka ardhur momenti t'ju përshëndes për herë të fundit sot dhe t'ju rikujtoj që të na ndiqni në vazhdim këtë javë. Do të jemi në dy lokacione, në Shëngjin, janë dy kolegët e mia, Irini Meçe dhe Malvina Duraku, dhe këtu në Ekus Resort, në periferit Tiranës, në zonën e Mulletit, jam vetë për ta provuar dhe
për të marrë një shije më të mirë akoma dhe për të sjellë një esencë në ekranin e ABC News tek edicioni veror. Diçka e madhe po ndodh ndërkohë në të gjitha dyqanet e Aza Electronics. Për herë të parë nga data 27 deri në 31 korrik shpërthen edicioni veror i Black Friday. Këto janë 5 ditët më përvëluese të verës me ulje deri në 60% dhe surpriza të çmendura në mbi 4000 artikuj. Ky është Black Friday edicioni veror Aza Electronics, realiteti i përfitimit. Dua të falenderoj dhe birën HB München, bira që na mbështet prej fillimit dhe deri në fund do të jemi bashkë për të freskuar verën dhe për të qenë sa më në disponim, kur i thonë Kosovë. Bira nga Myniu, tashmë edhe në Shqipëri, është bira simbol, identifikuese e Oktoberfestit, zyrtare, më sakt. Faleminderit Tirana Ring Center, faleminderit Buzz, Sneaker Station dhe Bioderma. Bashkë, miru takoshim nesër.